shumë lajme të mira për të gjithë. Sikurse çdo vit, edhe ky buxhet do të ketë shumë risi. Së pari, kam kënaqësinë t'ju njoftoj që është buxhet në vlerë prej 4 miliardë euro, ku një e katërta apo rreth 1 miliard euro janë buxhetuar për investime kapitale. Një risi me këtë buxhet do të jetë edhe dhënia e pagës së 13 për të gjithë punonjësit e sektorit publik. Pra, kushdo që punon së paku 12 muaj në sektorin publik me qeverinë tonë në fund të vitit do të mund ta përfitojë edhe pagën e 13. Gjithashtu është i përfshirë edhe zbatimi i rritjes së pagës bazë me 0.5% për çdo vit përvojë pune, për dallim prej asaj që kemi pasur më herët, ku për 15 vitet e para zbatohej rritja vetëm 0.25% për çdo vit përvojë pune. Kjo përkthehet në rritje shtesë për pagën e secilit që punon në sektorin publik varësisht nga vitet e përvojës punës. Ky buxhet për vitin 2026 përfshin edhe rritjen e pensioneve, shtesave për fëmijë, shtesave për lehona, pagesave për të rinjtë dhe gratë që angazhohen nga superpuna, kompletim i reformës së asistencës sociale e shumë e shumë mbështetje të tjera për familjet. Me këtë buxhet rritet mbështetja për barna esenciale, por rritet gjithashtu edhe mbështetja për kulturën dhe për sportin. Rritet mbështetja për ndërmarrësit për sektorin privat dhe për bujqit, por rritet edhe për investime në infrastrukturë publike. Mirëpo, para se gjithash, me këtë buxhet sigurohet qëndrueshmëria dhe vijimësia e shtetit tonë dhe e zhvillimit të tij. Megjithëse jemi qeveri në detyrë, përmes ligjit për qeverinë, Kuvendi ka paraparë që edhe në situata të tilla, ku formimi i institucioneve mund të zgjasë më shumë sesa që duhet, shteti vazhdon funksionimin. Konkretisht paragrafi 5 i nenit 31 të ligjit e parasheh që edhe qeveria e cila ka përfunduar mandatin e plotë, siç është rasti me ne, mund të propozojë buxhetin vjetor para Kuvendit sikurse që është përcaktuar në paragrafin 2 të po këtij neni. Prandaj sot si qeveri, përveç se po zbatojmë një detyrim ligjor për sa i përket respektimit të afateve për miratim të ligjit buxhetit, gjithashtu po kryejmë obligimin tonë si qeveri në detyrë që shteti të mos mbetet pa buxhet. I takon Kuvendit dhe të gjithë deputetëve nga të gjitha subjektet politike që këtë buxhet ta miratojnë para se të shkohet në zgjedhje të reja, në mënyrë që të sigurohet vazhdimësia e shtetit dhe të mos ndeshemi me situata ku shteti nuk ka buxhet të miratuar. Tani, sa u përket pikave të tjera të parapara në mbledhjen e sotme, Përveç rritjes së pagave në sektorin publik, kemi lajm të mirë edhe për sektorin privat, sepse nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve kemi propozimin edhe për rritjen e pagës minimale, rritje kjo e cila do të ndikojë rreth 150.000 të punësuar. Ashtu siç ju kam premtuar, sot ka lajme të mira edhe për pensionistët. Sepse pensioni minimal nga 120 euro do të bëhet 150 euro. Duke filluar nga muaji nëntor i cili fillon nesër. Kjo rritje prek rreth 200.000 pensionistë në kategoritë e pensioneve bazike, ato për personat me aftësi të kufizuara, për të rritur, por edhe për fëmijë, pensionin familjar si dhe pensionin invalidor të punës. E siç e dini, kam premtuar se do të ketë lajm të mirë edhe për nënat që marrin shtesa të fëmijëve. Nga muaji nëntor, shtesat për të gjithë fëmijët nga 0 deri në 16 vjeç, e që janë rreth 400.000, do të rriten për 50%. Pra, një nënë me dy fëmijë, që këtë muaj ka marrë 40 euro, nga muaji i ardhshëm do t'i marrë 60 euro. Një nënë me katër fëmijë, që këtë muaj ka marrë 120 euro, nga muaji nëntor do të marrë 180 euro në muaj e kështu me radhë. Pra, sikurse çdo herë, shumë lajme të mira për të gjithë. E meqë tash kemi edhe kuvend të konstituuar, sot në këtë mbledhje do ta miratojmë edhe dërgimin në kuvend të buxheteve të vitit 2025 për komunat Prishtinë, Gjilan dhe Zubin Potok, në mënyrë që kuvendi t'i bëjë pjesë të ligjit për ndarjet buxhetore për vitin 2025 dhe që këto komuna të kenë mundësinë të shfrytëzojnë buxhetin e sivjet.